rëndësishëm për trupin e njeriut. Trupi i fëmijës ndodhet në fazën e rritjes së shpejt, por metabolizmi i trupit është dhe më shumë aktiv. Fëmija dhe adoleshentët në rritje duhet të ndërtojnë shumë lëndë kockore për eshtra të fortë. Gjatë fëmijërisë dhe adoleshencës, kockat përgatiten për të bërë shkallën më të lartë të depozitave të mundshme për përdorim gjatë gjithë pjesës tjetër të jetës së një personi. Pas lindjes së foshnjës duhet i kushtohet vëmendje të madhe konsumimit të kalciumit. Por në rritjen e mëtejshme, fëmijët duhet të marrin më shumë kalcium nëpërmjet ushqimit. Disa lëndë ushqyese janë veçanërisht të rëndësishme për të siguruar që fëmija juaj të zhvillohet siç duhet. Se cilat janë këto ushqime dhe si mund t'i përfitojmë, do të na e tregoj dietologja Anila Kalleshi. Përshëndetje Anila. Përshëndetje Mirserdë. Sot do flasim për disa ushqime që ndihmojnë në forcimin e kockave tek fëmijët. Çfarë duhet kemi parasysh për fëmijët që kanë probleme me kockat? Unë do të fillojë me një krahasim shumë interesant. Një shtëpi për të qenë e fortë, për të mbijetuar shumë viteve, natyrisht ka nevojë për themele të forta. Dhe themelet e trupit ton janë eshtrat tona. Një investim shumë i mirë me ushqyere korekte, natyrisht dhe me aktivitet fizik në moshë të hershme, pra që në fëmijëri, pa tjetër që do të ishte investimi më i mirë që mund t'i bënim shëndetit të kockave tona. Për shëndetin e kockave tona, natyrisht janë disa komponentë, flasim për kalciumin, për fosforin edhe për vitaminën D. Të treja këto komponente janë shumë të fuqishëm për të pasur eshtra të forta, natyrisht, edhe për të pasur një investim të mirë në shëndetin tonë me kalimin e viteve për osteoporozën, osteoartritet edhe me radhë. Në moshat e vogla, sasi e kalciumi që nevojitet për të marrë diku në moshën 2 vjeçare duhet diku 400 deri në 600 mg në ditë. Me rritjen e moshës, natyrisht kockat kanë nevojë për të ushqyer, për të marrë densinë e tyre, të durën dhe për të zgjatur, pse jo. Dhe kjo kalon nga mosha 2 vjeç deri në 12, le të themi, duhet diku 800 deri në 1000 mg në ditë kalcium. E rëndësishme shumë është për të marrë dhe fosfori, që është shumë i rëndësishëm, një komponent shumë i rëndësishëm për të pasur eshtra të shëndetshme dhe një densi kockore shumë të mirë. Vitamina D, patjetër që është një ndër elementet përsëri shumë të rëndësishme, e cila ndihmon mjaft mirë në shëndetin e eshtrave tona, gjithashtu edhe në përthithjen e këtij kalciumi që nevojitet organizmit. Kuptohet që prindrit janë ato që në fillim me qumshtin e gjirit merret sasia e duhur e kalciumit, por mbrapa do të ishin ndoshta disa tregues, të cilët do të tregonin nëse fëmia ka nevojë për të zhvilluar kockat apo jo. Pra kockat e brishta, një fëmijë i cili nuk është i ushqyer mirë, një fëmijë i cili refuzon ushqimin her pas here dhe natyrisht nuk përdor ushqime të cilat përmbajnë sasi të mjaftueshme kalciumi, por gjithashtu edhe vitamina D, e cila bën përthithjen e këtij kalciumi, duhet patjetër që të nështrohet mbase suplementeve për të marrë sasinë e duhur, pa llogaritur që primare dhe kryesore do të ishte ushqimi, që është burimi kryesor. Pse shëndeti i kockave i rëndësishëm për një fëmijë të vogël? Fakt shëndeti i kockave është i mirë për të gjithë. Dhimbjet e kockave janë aq të fuqishme dhe aq të padurueshme sa ju nuk mund ta imagjinoni. Ndaj kur themi për shëndetin e kockave tek fëmijët, kuptohet që fëmijët janë në proces zhvillimi. Dhe në proces zhvillimi patjetër që kjo eshtër, kjo kockë ka nevojë për dëndësi, ka nevojë për fuqizim, ka nevojë për zgjatje. Pra ka disa tregues të cilët ndikojnë kryesisht dhe thelbësisht tek kocka tona. Kështu që unë mendoj që siç bëra krahasimin me shtëpinë, që shtëpia ka nevojë për themele të forta dhe kur themelet janë të forta, shtëpia rron dhe ekziston për vite të tëra, kështu duhet të mendojmë edhe për shëndetin e kockave tek fëmijët. Përveç asaj që fëmia është në zhvillim dhe në zhvillim e sipër, janë kockat të parët ato që fillojnë rriten dhe krijojnë ndryshime të herpasershme deri në një moshë adoleshencë, le të themi. Natyrisht densia kockore është shumë e rëndësishme, sasia e kalciumit, e fosforit, e vitaminës D përbojnë ushqimin kryesor të eshtrave tona. Nëse ne nuk e kemi këtë mundësi, patjetër që nuk do kemi zhvillim të le themi të mjaftueshëm. Por gjithashtu për zgjatjen e kockave është shumë e nevojshme vitamina A, vitamina B, vitamina D dhe vitamina C, por gjithashtu edhe E-ja. Të gjitha këto ndihmojnë mjaft mirë në zgjatjen e kockave. Ndaj shumë e rëndësishme është që ushqimi që është i bazuar kryesisht në këto vitamina të jetë mjaft
mjaft i pasur me këto vitamina, pa haruar edhe një faktor tjetër i cili është shumë i rëndësishëm, që është magnezi. Magnezi është një ndër elementet kryesore, le themi, për një shëndet të kockave tona. Natyrisht nëpërmjet ushqimeve ne mund ta gjejmë vazhdimisht në dietat tona, kështu që le themi që jemi në një investim shumë të mirë në mënyrën se si ne duhet të ushqemi dhe si duhet të trajtojmë vetin ton apo fëmijët tan për të pasur eshtra dhe kocka të shëndetshme. Cilat janë ushqimet që ndikojnë në zhvillimin dhe forcimin e kockave të fëmijët? Tek fëmijët e përsalindur kuptohet që ushqimi i gjirit është shumë i rëndësishëm dhe shumë deciziv. Kuptohet nëna duhet të jetë shumë e kujdesshme për të marrë të gjithë treguesit që i nevojiten asaj për të pasur, për t'ia transmetuar fëmijës një sistem imunitar të shëndetshëm, por natyrisht dhe kocka të shëndetshme. Nëse qumshi i gjirit i ka të gjithë komponentët, patjetër që nëna ka bërë një investim shumë të mirë tek fëmia, duke i dhënë atij mundësinë për të pasur eshtra të shëndetshme dhe të forta. Banani është një ndër elementet fantastike, përmban vitaminën A, vitaminën B, vitaminën D, vitaminën E. Janë elemente bazë për forcimin e eshtrave tona. Gjithashtu përmban magnezin, i cili është përsëri shumë i rëndësishëm dhe një element, le themi, deciziv për eshtrat e forta, pa haruar fosforin, i cili përsëri është një element shumë i mirë. Po kështu, të gjithë peshqit janë një tjetër element shumë i fuqishëm për të pasur shëndet shumë të mirë të kockave, madje edhe halat e tyre janë shumë të mira, por kur flasim për fëmijët është pak më e vështirë për të akseptuar këto. Ndoshta një grirje e imët e halave të buta bëhet fjalë, do të ishte një burim shumë i mirë për të rritur dëndësinë kockore dhe për të ndihmuar eshtrat e këtyre fëmijëve. Fasulet, thjerzat, bishtajoret, mashurkat, bizelet janë një element tjetër përsëri i cili ndihmon mjaft mirë fëmijët për të pasur eshtra të shëndetshme, pa haruar perimet jeshile, të cilat janë burim i kalcimit, por gjithashtu edhe i vitaminës D. Kështu që le të themi që një ushqyerje korrekte me të gjithë parametrat e duhur, përfshirë këtu edhe bulmetrat, të cilat janë shumë të rëndësishëm për të marrë një sasi të duhur të kalcimit dhe të vitaminës D, do të ishin një ndihmë shumë e madhe për fëmijët për t'i dhënë një ushqyerje korrekte dhe të shëndetshme. Vitamina D është më e vështirë për t'u marrë nga fëmijët, merret edhe tek veza në fakt, por edhe te frutat e thata, por është pak më e vështirë për t'u përthithur si vitamin. Kjo ndihmon shumë mirë në përthithjen e kalcimit. Kështu që vitamina D është esenciale, le themi, për sistemin ton imunitar, por edhe për shëndetin e kockave. Ajo përthithet dhe sintetizohet kryesisht nga lëkura jon. Pra ne duhet të dalim të ekspozohemi sa më shumë në diell, në mënyrë që ta përthithim të vitamin D nëpërmjet lëkurës tonë, për ta sintetizuar më pas në organizmin ton. Kështu që unë mendoj që secili nga ne duhet të jetë shumë i kujdesshëm, nëse duam të investojmë në shëndetin e kockave të fëmijëve tan, për t'i dhënë sasinë e duhur të vitaminës D, natyrisht për ta nxjerrë sa më shumë në diell, por pa haruar edhe aktivitetin fizik i cili është shumë i rëndësishëm për të bërë oksigjenimin dhe për të nisur të gjitha vitaminat dhe minerale që i duan palcës së eshtrave tona, për të qenë fortë edhe për të qenë efikase për një jetë të gjatë, le themi. Ndaj shoqëruar me vitaminën D, e cila është shumë e nevojshme për të gjithë ne për të konsumuar, le të kemi ekstra aktivitetin fizik i cili do të ishte deciziv dhe i mjaftueshëm për të pasur kockat të shëndetshme. Po tek nënat e reja që kanë mungesë të vitaminës D gjatë shazanis, si mund të përfitojnë atë në ushqim? Peshqit janë një burim i shkëlqyer i vitaminës D, vezët, fasulet, thjerzat, bishtajoret, frutet e thata, bulmetrat përmbajnë sasi të vitaminës D, por vitamina D sintetizohet kryesisht thash nëpërmjet lëkurës. Pra përthithjen më të mirë, do të thënë krahasuar me ushqimet, ushqimet e kanë në sasi më të vogël dhe përthithja e vitaminës D nëpërmjet ushqimit është pak më e vogël, le themi. Kështu që dieti është një ndër burimet kryesore, thelbësore të marrjes së vitaminës D. Nëse nëna ka deficiencë të vitaminës D, patjetër, nëse nuk arrin ta marrë nëpërmjet rrezeve të diellit, pra ekspozimit të saj nëpër rrezet e diellit, duhet patjetër të marrë suplemente dhe natyrisht ta shoqëroj fëmijën për një kohë të gjatë me suplementet e vitaminës D, në mënyrë që fëmia mos të ketë deficiencë të kësaj vitamine, pasi është vërtet shumë e rëndësishme qoftë për sistemin imunitar, qoftë për shëndetin e kockave. Cilat ushqime mund të sillin probleme tek
tek kockat? Atëherë, ushqimet që sjellin probleme tek kockat janë ushqimet të cilat përmbajnë yndyrna të ngopura, ushqimet e procesuara, fast foodet, pijet energjike janë ato të cilat menjëherë sasinë e kalciumit që ne e konsumojmë e nxjerrin jashtë pa tretur dhe pa përthithur. Kështu që nëna duhet të jenë shumë të kujdesshme në rastin kur duan të ushqejnë fëmijët e shëndetshëm. Pijet energjike, lëngjet e frutave të konservuara të shmangin në mënyrë kategorike, sepse në këtë mënyrë, ata do arrin të nxjerrin vitaminat e papërthithura nga trupi, kalciumin natyrisht të papërthithur nga trupi, duke bërë që dëncia kockore e fëmijës të jetë e dobët dhe e paplotësuar, le themi. Si një dietë e pasur me kalcium është e rëndësishme për forcimin e estrave të këtë vegjëlit? Kalciumi është minerali kryesor i cili i nevojitet organizmit të çdo kujt për të pasur estra të shëndetshme natyrisht edhe të fëmijës. Gjithmonë duhet jemi të kujdesshëm. Do përmend edhe një fakt, duhet jemi shumë të kujdesshëm në rastin kur ne marrim me tepërc kalcium, mund të shkaktojmë edhe probleme në organizëm, kështu që kjo duhet jetë pak më kujdesshme le të themi. Por sasitë e kalciumit kuptohet mund të monitorohen, një nënë e kujdesshme mund të arritë të kuptojë nëse fëmia vërtet ka nevojë për të marrë sasi ekstra të kalciumit apo jo. Dhe vetëm në këtë mënyrë, duke pasur një le të themi një kontroll mbi nevojat që i nevojiten saktësisht fëmijës, vetëm në këtë mënyrë ne mund të arrim të përcaktojmë një dietë mirë balancuar, e cila do plotësonte këto deficienca nëse do ishin në organizëm. Është e rëndësishme ushqyer korrekt që në fëmijë për shëndetin e kockave? Ushqyera korrekte që në fëmijëri është e shëndetshme jo vetëm për shëndetin e kockave, por natyrisht për një sër patologjisë dhe probleme shkarnike dhe probleme që mund të ndodhin në të ardhmen e fëmijës. Por ne i thamë më parë, estrat janë shumë të rëndësishme. Dhimbjet e kockave janë të jashtëzakonshme, inflamacionet që ndodhin në kocka me kalimin e viteve janë të shumë të vështira. Kështu që le të themi që çdo kush nga ne duhet të di mirë të investojë në shëndetin e tij, natyrisht dhe në shëndetin e kockave për t'i dhënë një jetë gjatësi organizmit pa komplikacione dhe pa probleme. Estrat e dobta thyen shumë shpejt. Do të thonë një fëmijë mund të rrezohet dhe mund të ketë brishtësi kockore shumë të fuqishme duke pasur këto thyerje të kockave apo probleme të tjera me kockat. Kështu që unë mendoj që estrat e shëndetshme dhe të forta janë burimi i një jete të shëndetshme. Në çfarë moshë mund të fillojnë problemet me estrat tek fëmijët? Nuk mund të themi saktësisht në çfarë moshe, sepse mund të jenë probleme gjenetike, mund të jenë probleme të mos zhvillimit të kockave, mund të kenë le të themi një faktor tjetër, konsumimi i disa ilaçeve ndoshta gjatë jetës, mund të shkaktojë një mos përthithje të mirë të kalciumit ose një mos mbajtje të mirë të saj. Kështu që janë disa faktorë të cilët mund të tregojnë nëse mund të kemi probleme me kockat dhe këto mund të jenë në çfarëdo lloj etape të moshës së fëmijëve. Por natyrisht nënat duhet të jenë shumë të kujdesshme që në momentin që lindin fëmijën dhe të paktën deri pas periudhës së adoleshencës të jenë të kujdesshme të japin sasinë e duhur të kalciumit fëmijës, por jo vetëm për estrat, sepse kalciumi ndikon mjaft mirë edhe tek dhëmbët tona, ndikon mjaft mirë në shumë procese fiziologjike, kështu që sasia e kalciumit e duhur natyrisht do të ishte zgjidhja e duhur për të pasur këtë shëndet të mirë të kockave. Kuptohet që le të themi që në moshat e sapo lindura, investimi në shëndetin e kockave do të ishte gjëja e duhur që do duhet çdo kush ta bënte. A ndikon formimi i estrave tek fëmijët që në momentin se si ushqet nëna gjatë shtatzanis? Gjatë periudhës së shtatzanis kuptohet nëna duhet të jetë shumë e kujdesshme për të marrë të gjithë elementet që i duhen për të ushqyer dhe për të rritur një fëmijë të shëndetshëm. Jo vetëm për kockat, por edhe për organet e tjera dhe për zhvillimin e fëmijës. Çdo gjë që nëna konsumon gjatë shtatzanis transmetohet tek fëmia. Kjo tregon një nënë e shëndetshme patjetër do të rrisë një fëmijë të shëndetshëm me një sistem imunitar të shëndetshëm, pa deficienca dhe pa problematika gjatë jetës dhe gjatë zhvillimit të tij. Kuptohet që gjatë periudhës së shtatzanis pjesa më e madhe nëna me marrin shumë kilogram sepse fillojnë të ushqehen shumë më tepër, por nuk është volumi i ushqimit ai që tregon që një nënë ushqehet shëndetshëm apo jo. Cilësia e ushqimit është shumë e rëndësishme për nënën, natyrisht edhe për fetusin, për të përzhvilluar i shëndetshëm dhe për të pasur mos pasur deficienca dhe probleme. Që në barkun e saj ajo duhet të jetë kujdesshme për të marrë të gjithë elementet që i duhen për të pasur një jetë shëndetshme.
Cilat janë disa vitamina të domosdoshme për formimin e kockave? Vitaminat shumë të rëndësishme, fillimisht është kalciumi, është vitamina D, është magnezi, është vitamina A, vitamina B, vitamina D, vitamina E. Të gjitha këto luajnë një rol shumë të rëndësishëm, por kalciumi dhe vitamina D janë ekstremisht shumë të fuqishme, duke shoqëruar së bashku me fosforin. Si mund të nisë dita e një fëmije, një mëngjes dhe një drekë dhe darkë e shëndetshme me fëmijët që kanë probleme me eshtrat? Produktet e bulmetit janë një burim shumë i mirë i kalciumit, kështu që kosi ose qumshti do të ishin një burim shumë i mirë dhe shumë i shëndetshëm. Gjalpi do të ishte një element tjetër i cili do jepte sasinë e duhur të vitaminës D, duke shoqëruar me vezën, përsëri një fuqishëm e madhe, le themi nga kjo. Dritat integrale përsëri do na japin vitaminat B kompleks, të cilat përsëri janë shumë të rëndësishme për zhvillimin e kockave tona. Duke vazhduar me vitaminën E, e cila gjendet kryesisht tek avokadoja dhe acidet ndyrora omega 3, e cila përmban ajo, shoqëruar me farra të ndryshme, me fruta të thata të ndryshme. Ky duhet të ishte një mëngjes i mirë, i shëndetshëm dhe i pasur me vlera ushqyese. Më pas, një lëng portokalli mund të ishte paradite, shumë i mirë për të përftuar vlera ushqyese të jashtëzakonshme, por gjithashtu edhe një frut mund të ishte përsëri një zgjidhje shumë e mirë për paradite. Mund të ishin fruta pylli, pronic, luleshtrythe, manafera apo fruta të tjera të sinës. Duke bashkuar me vaktin e drekës, i cili mund të kishte perime me jeshile, i shoqëruar me peshk ose me mish, përsëri këto për të marrë natyrisht vlera ushqyese shumë të mira, lëngu i kockave përsëri do të ishte shumë i mirë për të pasur eshtra të shëndetshme, natyrisht në supra të ndryshme ose në gjelëra të ndryshme që anvisat mund të gatuajnë në shtëpi, duke vazhduar me vaktin e pasdites, që përsëri mund të ishte një frut, një kos me fruta, i shoqëruar në dark me përsëri një burim dritash integrale, oriz integral ose makaron integrale, i shoqëruar me perime, të cilat përsëri të ofrojnë vitaminë së mëshumisë, por gjithashtu edhe burimi i kalciumit. Sallatrat përsëri duhet të jenë të bollshme, të pasuruara me vitaminë C. Pra në sallatrat jeshile mund të fusim portokallin, limonin, mund të fusim në mënyrë luleshtrythet mund të fusim në mënyrë që të merret një sasi e duhur e vitaminës C, por gjithashtu edhe kalciumit. Anita, shumë faleminderit. Faleminderit, Resi.